Përshëndetje të dashur nxënës. Sot së bashku me ju do të jem unë mësuesja Miranda Lushaj, ku në lëndën Shkathtësi për jetë do të mësojmë njësinë mësimore llojet e profesioneve. Ju lutem që secilin nga ju t'i hapni librat Shkathtësi për jetë në faqe 46. Që nga fëmijëria ne ndërrojmë dhe caktojmë se çka do të bëhemi kur të rritemi. Secili nga ne e zgjidhim punën që më së shumti na pëlqen. Ne kemi punë të ndryshme me të cilat mirremi. Prandaj, këtu i quaj me një emër të vetëm, profesione. Çfarë pushohim këtu? Këtu pushohim disa persona që përveç gjinis, po ndryshojnë edhe nga vishja që kanë. Mirë po, a mund të më tregoni se çka tregojnë veshjet e tyre? Veshjet e tyre na tregojnë për profesionin që ata kanë. Për shembull, në fotografinë e parë, veshja e djalit në fotografi na tregon që profesioni i tij është polic. Ndërsa në fotografinë poshtë tij, po shohim një inxhinier ndërtimi. Pra këtu po shohim profesione të ndryshme, të cilët mund t'i dallojmë përmes veshjes që kanë. Për shembull, profesioni kuzhinierit, profesioni zjarrfiksit, profesioni posterit, mjekut, pilotit, si dhe fermerit. Le t'i përmendim së bashku llojet e profesioneve. Pilot, kuzhinier, rroba qepës, muzikant, mësues, polic, inxhinier, mjek. Pra të dashur nxënës, këtu përmendëm disa nga llojet e profesioneve. Me që mësuam rreth profesioneve, duke i shikuar fotografit, le të emërtojmë së bashku profesionet e tyre. Në fotografinë e parë, çfarë po shohim? Në fotografinë e parë është faqur profesioni pilotit. Në fotografinë e dytë, po shohim që nga veshja e tij, ai është një inxhinier. Në fotografinë e tretë, kemi kuzhinierin. Mirë po, a mund ta dallojmë nga veshja se cilin profesion e kemi tek fotografia me numër 4? Aty kemi profesionin e mjekut. Pastaj kemi muzikant, si dhe në fund kemi profesionin e mësueses. Nxënës të dashur, për detyrë shtëpie, zgjedh profesionin tënd të preferuar dhe më të dashur për të ardhmen tënde. Pastaj, atë paraqite me shkrim në fletore. Nxënës të dashur, sot në lëndën Shkathtësi për jetë, mësuam rreth llojeve të profesioneve. Ne mësuam për disa lloje të profesioneve. Ato ishin profesioni i mjekut, profesioni mësuesit, profesioni i inxhinierit, profesioni pilotit, i kuzhinierit dhe shumë të tjerë. Ne ata i talluam përmes veshjeve të cilët ata kanë. Prandaj, edhe në librat e juaj nuk do ta keni problem që t'i paraqitni më shkrim këto profesione. Kjo ishte e gjitha sa i përket kësaj njësie mësimore. Miru pafshim dhe miru takufshim për sëri bashkë.